Mirë mbrëma, të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot në studio kemi të ftuar profesor Pëllumb Pilinçin. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Ultimatumi fatal i BE-s. O bie Balluku, o përmbyset Rama. Profesor, duket se dhe BE-ja i ka dhënë ultimatumin Ramës, o të arrestohet Balluku, o ne heqim ambasadën. Ju çfarë mendimi keni? Mirëmbrëma, të dashur shqiptarë, kudo që ndodheni, që prisni çdo natë, çdo ditë, që të shihni një dritë të bardhë, që të takoheni me njerëzit tuaj, me miqtë, me shokët tuaj, ku keni lojtur bashkë, që janë shpërndarë në të gjithë botën. Ku nuk janë shqiptarët? Mbi 5 milion shqiptarë, të dashur shqiptarë, janë përtej detit e përtej oqeanit. Gazetarja më bën pyetje për çështjen e Bashkimit të Evropës. Bashkimi i Evropës, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, për 35 vjet, çfarë nuk ka bërë në tokën e Shqipërisë? E kam fjalën për 27 shtete, për 27 kryeministra dhe ministra. Kanë bërë dallavere dhe tregti me shqipfolësit. Çfarë nuk i kanë marrë tokës shqiptare? I kanë marrë kromin, i kanë marrë ujin, i kanë marrë naftën. Çfarë nuk kanë bërë për 35 vjet? Ata deri pardje, të dashur shqiptarë, thoshin do vini në be, do hyni brenda, do t'u japim kaq. Po ishte fjala sa para mirë nga Shqipëria. Por dhe ata i kanë sjellë para, të dashur shqiptarë. Ata e panë që Shqipëria nuk po pyeste njeri, mendonin ata, sepse ne e lëshuam litarin për tokë, po e shkelnin nëpër këmbë, po harronin se litari që po shkelnin ata nëpër këmbë, po rrethoshe trupi i tyre. Bashkimi i Evropës për herë të parë e pa se dy ditë më përpara fillovi arrestimin në Bruksel, të dashur shqiptarë. Dhe ka bërë një deklaratë shumë të fuqishme dhe të paparë, gjoja për të mbrojtur veten e tyre. Siç thotë gazetarja, është përhapur në tërë Shqipërinë, nëpër televizorët e këtyre, që i ka thënë ashtu dhe KLP-së, po ashtu dhe gjykatës të kushtetutës. O të arrestohen këta, o përndryshe ne largohemi. Të dashur shqiptarë, ne jemi në mes të Evropës. Ne nuk na largon dot njeri nga toka jonë. Ne ke kemi krijuar këtë Evropë. Ne jemi në palcë të Evropës. Por ata të Evropës të mendojnë mirë për vjedhjet që i kanë bërë Shqipërisë, për vilat e hotelet që i kanë bërë vend e pa vend. Për atë do japin llogari dhe me bankat e tyre kudo që janë nëpër botë. Të dashur shqiptarë, unë e shoh këtu Ballukun, Edi Ramën, unë e shoh dhe ambasadorin e tyre, vënë me syze, ai ambasadori desh që neve të na bënte një ligj të martoshe burrë me burrë. Por Evropa thotë do të heqim, po Evropa ka sjellë lloj lloj ambasadorë. 4-5 ambasadorë që ka sjellë Evropa, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, Kur kanë erdhur, disa ishin meshkuj, disa femra, femrat erdhën me sandalle, dhe kur kanë ikur, kanë ikur me nga një vilë, dhe mbushur çantat me dollarë. Jo t'iknin nga aeroporti, po t'iknin nga deti. Pra, të njëjtin bën dhe ky zotnia që është me syze. Pra, gazetare Unë që jam shqiptar, jam gjysh stërgjyshi amerikan, as m'i intereson fare se ça thotë Evropa. Amerika e ka thënë fjalën e saj, unë e kam thënë fjalën time që jam në emision. Do arrestohen të gjithë këta që ka bërë për 35 vjet. Për 35 vjet ta s'kanë lënë gjë pa bërë. Tashi Evropa na lajmëroka ne që sa më parë të arrestohen. Po ku ishin gjerë dje? Pra, të dashur shqiptarë, ne nuk pyesim as Evropën. Amerika është siç u kam thënë është me ju, me 97% dhe me 3% është kundra. Ashtu e tha dhe senatori duke mbajtur fjalimin e tij në Washington të njëjtën këtë që po them unë. Amerika është me ju të dashur shqiptarë, e kam thënë unë për herë të parë 97%, domethënë me 97% të popullatës të Shqipërisë, brenda dhe jashtë ku ndodhet dhe në botë, Amerika është me ju. Me 3%, vërtet po bën vite, pothuaj 35 vjet, sepse ishin tamam si ato marimagat e zeza, lidhur kokë më kokë e bisht më bisht me serbët, me atë Francën e mallkuar që na ka shkatërruar me shekuj dhe me englezët. Pse englezët, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, ditën e flamurit 28 nëntori, policia le që i rrahu, le që ua prishi, po i futi dhe në burg. E pra, kjo Ingliterë qenka me ne? Po pse e bëri atë për datën 28 nëntori? Apo donte 29 nëntorin që Çurçilli me gjithë Stalin e firmosi dhe e shkëputi Shqipërinë e bëri copa copa. Po jo të dashur shqiptarë, ka ardhë koha jonë, ua kam thënë e do t'ua them sa të jem. Ne kemi çelësin për Evropën, ne kemi Amerikën, e kam fjalën çelësin e kemi dhe kemi nënën Amerikë. Nëna jonë është vajzë shqiptare e bija e presidentit të Amerikës, George Washington. Pra, mos u mërzit sekretare, këta janë minuta minutën për të ikur në burg. Alarm në kryeministri. Kushtetuesja fundos Ballukun. Profesor, në intervistën e doli fjala juaj në intervistën e mbrëmshme që ju dhatë. Tani që kushtetuesja dha fjalën e saj të fundit, çfarë pritet të ndodhë? Të dashur shqiptarë, unë e thashë dje mbrëmë e bëra speciale, kam nxjerrë gjykatën kushtetuese, i nxora dhe fytyrat e tyre, po ashtu dhe KLP. Këta, sidomos KLP-ja, ka qenë shkaktar, i njëjti ai zotnia që ishte në kushtetutën, ka qenë kryetari i KLP-së disa vite me radhë. Po ndërrohen nga e para, nga e dyta, domethënë, siç i ka formuar George Soros. Po të dashur shqiptarë, George Soros as pyetet në Amerikë, se shumë është përhapur, ato janë thashetheme. Në Shqipëri nuk do ekzistojë jo George Soros, po as Soro e Sorovica. Sepse janë bijtë e Shqipërisë që janë sot. Dhe do të gëzojnë Shqipërinë. Pra, gazetarja më thotë që kushtetuta, domethënë ajo që nxora mbrëmë, ata që i patë në fytyrë rresht e më rresht, që janë pa diploma, me diplomat e George Soros, e kam fjalën me diplomat e plepave si është përhapur në Shqipëri. Dhe jam gati dosjet të nxjerr të tyre, ku i kanë vilat, ku i kanë hotelet, ku hanë darkë e ku hanë drekë dhe me kë i kanë shpërndarë paratë dhe si fëmijët e tyre i kanë edukuar ku dhe sa kanë paguar në vit. Që të vesh jashtë atdheut do 100.000 dollarë në vit një student, përveç fjetjes, përveç qirasë. Pra, kushtetutja, si i themi ne një fjalë dashur shqiptarë, si çeçua me një këmbë. Nuk ka më rrugë, se janë dy rrugë. O, do thotë pro gjykatës dhe kundra sharlatanit Edi Ramës, o, do arrestohesh, pavarësisht se do arrestohen edhe më vonë. Sepse e kanë dëmtuar Shqipërinë të dashur shqiptarë. Gjykata e Kushtetutës, e asaj kushtetute që është bërë në Serbi. Dhe e ka realizuar 100% dy partitë. Çfarë nuk bërë në Shqipëri? Piramidat. 97-ën. 98-ën. Bombën në Gërdec. Naftën që ia dhanë ushqim serbëve për armatimet, për të vrarë shqiptarët që i vrau në 99. 21 janari, çfarë nuk kanë bërë, Gërdeci që ka vrarë fëmijë të pafajshëm dhe akoma janë sorollate. Pra gazetare, nuk do ngelet njeri pa arrestuar. Unë e kam thënë përpara dhe njerëzit më kanë thënë, po s'ka burgje. Do t'i lirojnë të gjithë të burgosurit. Të burgosurit që jeni në Shqipëri, do të lirojnë të gjithë. Se keni hyrë për një hashash, keni hyrë për një dritë, keni hyrë se i zërë me komshin, se u kanë bërë një 7500-she, do lirojnë të gjithë dhe këta do hynë në burg. Po do lirojnë me një kusht nëse ju bëni gabim, merrni dënimin që ju keni patur. Pra, burgjet po bëhen, do hynë të gjithë në burg të dashur shqiptarë, më keni thënë gjithmonë që o Pilinçi po një fjalë flet gjithmonë, do hynë në burg dhe asnjë s'ka hyrë në burg. Të dashur shqiptarë, ju që shkruani, po pse s'bëni një pyetje të thoni, po mirë mo Pilinçi, nga Berisha s'ka hyrë asnjë në burg. Po thoni nga Edi Rama, nga Edi Rama edhe Edi Rama shkon tërë qeveria në burg. Pra, nga Berisha fillojnë këto ditë. Po përsëri ju mendoni të dashur bashkatdhetarë shqiptarë se PD-ja ishte akoma. A e patë ça bën? E merr Berisha tjetrin, duke shitur misra në Maliq, në rrugë, e marrën e përkrahin, e futën në burg, po ai s'ishte në burg, të dashur shqiptarë, i bëjnë dhe leshrat. E paparë në historinë botërore që të vesh në burg, të bësh edhe leshrat. E të fejojnë. E mo Sali, ta thashë, po është tepër vonë tani. Vërtet do hysh në burg, po nuk do hysh si kryetari i PD-së, po do hysh tamam civil. Domethënë, sikur s'ke qenë asnjëherë në një parti. Kjo është hidhërimi tënd më keq, se të kam thënë gjithmonë, i more nga rruga, i bëre milioner, të hangër kokën tënde. Tërë ata janë rrugaç që i ke mbështjellë njëri me tjetrin. Pavarësisht se gabimet që ke bërë ti, ajo do të gjykohet, gjykata, por do gjykohesh edhe nga populli, nga shqiptarët vetë. Sepse, ça do thotë gjykata këto ditë, sepse 21 janari është gati, po tërë ato që i ke ti, Sali, bashkë me Nanon, bashkë me Edi Ramën, si një bashkë, bashkë me një grup, që jeni bashkë me doktor Shehun e tjerë, që i keni bërë Shqipërisë për 35 vjet. Edhe armiku që na ka luftuar me shekuj, nuk do të kishte bërë këtë që bëtë juve. E realizuat 100% atë kushtetutën që është bërë në Serbi. Edhe u them edhe një herë, ju zonja e zotrinj të kushtetutës asgjë mos provoni, po ju duhet deklaroni nesër të hënën që të vijë dhe të thoni si kushtetutë që jeni, që mendoni që jeni, të hiqni imunitetin komplet që ne presidenti dhe ne deputeti i fundit. Të tërëve zyrtarëve kush e ka bërë, por dhe një gjë tjetër që shqiptarët nuk e dinë. Të dashur shqiptarë, këlyshat e komunistëve, shqipfolësit e partive, kryetarët e partive, të gjithë kanë pashaporta diplomate. Pa përjashtim, me qindra dhe me mijëra, kanë pashaporta diplomate, po ata mendojnë që nuk dinë se ça kanë në çanta. Edhe në stomakun e tyre dihet se çfarë kanë bërë. Pra gazetare, kushtetuta nuk ka më kuvete, përndryshe, siç e thashë mbrëmë, unë ishe bërë gati, po jo sot, nuk thashë. Për sot, tash javën që vjen, ne do t'i nxjerrim dosjet e tyre, unë i kam, dosjet origjinale, si kanë bërë pasuritë, si kanë hyrë, sidomos ai djali ka qenë kryetari i kushtetutës, ia harrova emrin, pra ta prej andej ka kaluar nga KLP-ja, ka kaluar në gjykatën e kushtetutës, Ibrahimaj, ka em, mbiemrin, pra të gjithë këta duhet urgjent, menjëherë, t'i heqin gjithë dhe të kërkojnë falje para shqiptarëve për atë ish ministre Xhaçka, që kushtetuta e ndalovi. Pra, kushtetuta ka bërë shumë dëm. E kam fjalën për gjykatën kushtetute. Sepse nesër shqiptarët do kenë një kushtetutë amerikane, atë që u kam thënë gjithmonë të dashur shqiptarë. Pra, gazetare si kushtetuta dhe KLP-ja kanë dhënë autorizimin që të mbarojnë arrestimet sa më parë dhe shqiptarët do të dëgjojnë tri javën që vjen arrestimet të papara. SHBA lëviz gurët e fundit, Trump godet reformën e drejtësisë. Profesor, tani të gjithë po e kuptojnë atë që ju keni thënë me kohë, që Amerika është me shqiptarë dhe jo me Ramën. A po shohim ditët e fundit të qeverisë Rama? Gazetare, Amerika nuk është vetëm kundra Edi Ramës. Amerika e fillovi me Berishën e bëri non grata, komplet familjen e tij. Por, Edi Rama që është në qeveri, që ka shpenzuar shumë para, u ka dhënë miqve të tyre, spiunëve kam fjalën në Amerikë, kush e bënte gazetar, kush ishin oficerët e, e shkollës të kadetave, spiunazh në të katra anë, sidomos në Evropë, Gjermani, pra Amerika, kyçi kryesor në Amerikë është senatorët. Senatori kryesor, chairmani, domethënë kryetari i Senatit, e tha fjalën e tij dje, pardje, që Shqipëria urgjent duhet të arrestohen ata që kanë vjedhur dhe kanë dëmtuar shqiptarët. Sidomos, të dashur shqiptarë, mungojnë biliona dollar, dollar, domethënë ju e kuptoni që janë me kokë madh, me ato janë 100 dollar, ato janë ndaluar, janë futur nëpër tunele, ju e patë vetë para një viti, o sa kohë ka nuk mbaj mend, sa kohë, një pastruse që pastronte me një palo ministre, kishte një milion dollar në qyngjet. Llogarite sa ka patur e para në ndonjë vend tjetër. Llogarite sa para kanë këta, mo zot. O të dashur shqiptarë, ju s'kini një qindarkë të pini një kafe, kurse këta i matën parat me metro kub, si ai drejtori Alushaj, besniku i Edi Ramës. Nga hiqi, pa vila, para, por nuk do t'i ketë më, do t'i kini ju. Pra, gazetare, jo presidenti po e po, por ka ardhë koha që të pastrohet Shqipëria nga një llum, nga një gjiris i keq që po i mbyt shqiptarët për 35 vjet. A keni diçka për të shtuar? Unë shqiptarëve po e përsërit prap. Unë po flas përsëri të dashur shqiptarë në emër të qeverisë teknike kryeministri i Shqipërisë të ardhshme. Ne jemi në çdo gjë, ne shikojmë çdo milimetër, çdo lëvizje, për hatër të shqiptarëve. Që t'i kthejmë shqiptarët kudo që janë nëpër botë, të kthehen ai që ka dëshirë të vijë në tokën e Shqipërisë. Të gëzojë një ditë të bardhë. Nuk është keq edhe jashtë. Në Amerikë është një vend i mbibekuar. Po përsëri, shqiptarët janë mësuar me prindrit, janë mësuar me vëllezërit shkojnë bashkë, janë mësuar me miq të afrohen njëri me tjetrin, kurse në vende të tjera të dashur shqiptarë nuk ka kafene, siç ka Tirania. Kafenetë janë vetëm për sherre muhabete, për thashetheme, kush kalon në rrugë, i ven një emër, ia ven një titull. Pra nuk ka jashtë shtetit. Edhe në Shqipëri nuk do të ketë dashur shqiptarë. Kur ju të jeni të pasur, në tokën tuaj, në tokën e stërgjyshve, në tokën e gjyshve tuaj që janë pushkatuar, në tokën e baballarëve tuaj që u është tharë goja për të ngrënë një frut. Nuk kanë ilaçe të blenë 80 dollarë. Për djemtë tuaj që punojnë në polici, që marrin 600 dollarë. Kurse, si ai zotnia që e thashë më përpara, Alushaj i mat paratë me metrokub. Po si mund të thuash, shkollat e shqiptarëve janë kanë ikur të gjithë. I kanë bërë qëllimisht dashur shqiptarë. Le që fshatrat më s'kanë më shkolla, por aman mësuesit marrin para dashur shqiptarë. Sepse janë sekserët e të dy partive. U kam thënë që në fillim, dhe ju e morët vesh, se si PD dhe PS janë bashkë. Dhe ato partitë që janë nga një kryetar, që çdo ditë mbin nga një, janë sekserët e tyre, për të bërë hiso të dashur shqiptarë. Pra, e patë dhe PD-në më në fund, si u zunë, si bërtisnin, i thoshin Berishës largohu, Berisha i thoshe largohu ti, pra kështu është një stan që e ke krijuar vetë. Një stan që e ke afruar njerëzit minjorant Berisha mbrapa, të turpruan. Po nuk është puna dhe Berisha të turpruan. Po është puna sepse ata kanë vila, hotele dashur shqiptarë. Sepse këta janë bashkë. Këta thoshin do jemi gjithmonë, ne mos jemi në qeveri. Po të jemi deputet, t'i ndanin bashkë kullat. A i keni parë dashur shqiptarë në Tiranë, kanë ngelur vinxhet përmi kullat. Për arsye, sepse e panë të fundit. Ato kullat dashur shqiptarë do kthehen në familje. Çdo njeri do ketë 2-3 hyrje, se janë shumë të dashur shqiptarë. 160.000 hyrje, 2 plus 1, 1 plus 2, siç i thoni ju këtu, ka vetëm qyteti i Tiranës që nuk i ka dhënë, bashkia e Tiranës. Po me qindra e me mijëra, a i keni parë, ku shkon për rrugën nga Tirana për në Durrës, trado, pallate, bosh, do të jenë tuaja dashur shqiptarë, sepse ato janë bërë me paratë e spiunazhit e atyre kryeministrave të 27 të Evropës, të ministrave të tyre, të deputetëve të tyre. E keni parë ça deputetë ka Bashkimi i Evropës. A pra, si atë që ka dërguar Greqia. Pra, këta janë të dashur shqiptarë. Këta janë futur në tokën e Shqipërisë. Po këta menduan se e muar kalanë nga brenda. Po jo. Kalaja kishte njerëz që shikonin. Pavarësisht se kalaja ishte rrethuar me elitarë, pa po elitarë i harronin si Berisha, Edi Rama. Rrethonin këmbën e tyre dhe kanë kaluar dhe kokën. Pra, të dashur shqiptarë, nuk po zgjatem më shumë, ju po i shihni vetë si po hahen si qentë, të dyja partitë u eliminuan. Nuk do ketë parti, ky ishte qëllimi i qeverisë që ne kemi, dhe disave nuk u vjen mirë, që janë shpërndarë nëpër televizor, janë bërë komikë, pa punuar një ditë, kanë qenë nëpër shkollat akademike, bëjnë qejf 35 vjet, bredhin në tërë botën, pa punuar, vetëm duke tallur shqiptarët nëpër televizor. Duke ofenduar shqiptarët për çështje ordinere nëpër televizor në Klani, Top Channel, që del çdo natë, që shqiptarët nuk e ka zakon. E Italia që e kishte, ka një moralitet më të lartë se televizorit e Shqipërisë. Pra dashur shqiptarë, unë e di që e keni mendjen dhe shikoni, do arrestohen që të gjithë. Balluku ik, unë e thashë të dashur shqiptarë, nuk mbush 48 orë. Sot bën 48 orë. Por, siç u thashë, siç e dhashë speciale mbrëmë, duhet ta kuptonit, e ndalovi KLP-ja. Edhe më shumë që e ndalovi, e ndalovi gjykata e kushtetutës. Ata që u nxora që ishin veshur aty me paratë tuaja, me gjakun tuaj, me gjakun e fëmijëve tuaj. Pra të dashur shqiptarë, këtyre u erdhi fundi. Ju do shihni ditë më të bukura, më të bardha. Ju do të festoni 28 nëntori iku, po do të festojmë ne të dashur përsëri. Do të festojmë sepse të gëzojë një herë shqiptarët. Sepse të mbajë një herë flamurin shqiptar në dorë dhe flamurin amerikan. Unë u thashë të dashur shqiptarë, nga e hëna mund t'u them, ne do bëjmë një demonstratë të paparë në historinë e Shqipërisë. E bëmë një me kokë ulur, e bëmë me qirinj në dorë që s'është bërë në tokën e Shqipërisë asnjëherë. Por, nuk arritëm të ngremë flamurin, sepse nuk duanin të ngrimin flamurin shqiptar e flamur amerikan. Donin të ngrimin, siç kanë 35 vjet me flamur sërb, me flamur francez, po këmba në tokën e Shqipërisë, këto flamure nuk do t'jenë më. Do t'jenë vetëm dy flamurë, flamuri amerikan dhe flamuri shqiptar, do jenë të kryqëzuara për shekujt e ardhshme. Po më besoj se do të bëjmë nga fundi i muajit, do jenë me mijëra e me mijëra njerëz nga të katër anët e Shqipërisë dhe nga jashtë. Kështu më kanë dërguar, kërkojnë të vijnë në demonstratë. Nuk dojshin me qirinj, po duan seriozitet, do jenë të qetë, nuk do preket njeri. Nuk do preket policia, sepse policia është pa bukë. Të dashur shqiptarë, natën e mirë, Miru pafshim të hënën, të hënën do, do dëgjoni shumë, sonte do arrestohen shumë njerëz, e mund të arrestohet e Balluku sonte. Pra, t'jeni të qetë, nuk do ngelet njeri pa arrestuar. 1840 deputetë për 35 vjet, të gjithë ministrat që kanë qenë, do kalojnë duke kontrolluar të gjithë pasuritë e tyre. Të gjithë presidentat që kanë qenë, edhe këtë fjalë mbajeni mend dashur shqiptarë. Atë ditë që bëhet qeveria teknike, që ne jemi bërë, po që shkojmë në zyrat e reja, për 3 muaj, do bëhet zgjedhje të reja, 80 deputetë, 41 senatorë dhe presidenti, me vota të lira. Që atë ditë dashur bashkatdhetarë shqiptarë, nuk do ketë këmbë të huaj të shijë siç ka shirë deri më sot. Jo sorrë sorrullo po s'do ketë këtu, se ne kemi fuqinë, ai për ne është një karton. Aman, ta dini dashur bashkatdhetarë shqiptarë, se sorrën e ka sjellë Berisha. Ua kam nxjerrë foton edhe po deshi do nxjerr prapë. E ka sjellë për herë të parë sorrën dhe Jonollaton kolonelin, agjentin më të madh të Greqisë. të KGB-së, që i lumtur që vdiq, se aty ke Skënderbeu kishim punë ne. Me ata anti-shqiptarët që na kanë coptuar, që kanë vajtur shqiptarët me kokë e me këmbë në Greqi, janë kthyer pa kokë. Që kanë deshur shqiptarët të kalonin për një ditë më të mirë në Adriatikun tonë, në detin tonë, janë shpuar që të mbyten shqiptarë. Me qindra ashtu janë, janë mbytur. Si mund të harrojmë vaporët e Vlorës, edhe sot nuk i dinë ku i kanë eshtrat. Po tallen italianët. Po jo, me ne kanë punë ditën që jemi në fuqi. Kanë hesape ambasadat e huaja. Pra dashur shqiptarë, mirupafshim të hënën, do të dëgjoni lajmet në atë ditë dhe po i dëgjoni, mos i dëgjoni shumë ata gazetarët e analistat se ata gënjejnë, ata janë servilat e tyre, kudo ke doktora servilat e tyre që bëjnë operime, tallen me shqiptarët që u marrën para. Edhe ata janë në shikim, çdo doktor, çfarë ka bërë këtu në tokën e Shqipërisë, që kanë erdhë nga Greqia të shumtit dhe janë bërë doktor, ata do, do e hapin hesape para nesh. Ne i kemi gjitha të dhënat. Pra natën e mirë dashur shqiptarë, mirupafshim ditën e hënë, qoftë dita e bekuar o Zot për shqiptarët e mi, kudo që ndodhen. Edhe ata, o Zot, ndihmoji, jepu shëndet, jepu fuqi, që të marrin edhe njëherë tokën e shqiponjave siç e kanë patur dikur stërgjyshit e stërgjyshit tanë. Natën e mirë e mirupafshim të hënën. Të falenderoj profesor. Të dashur miq, shihemi transmetimin e radhës. Faleminderit.